Në 500 vendore të qarkut të Vlorës e Majta do të jetë forcë fituese. Garancia për këtë është dhënë nga deputeti socialist Koço Kukdhima gjatë fjalës së tij në çeljen zyrtare të fushatës nga Partia Socialiste në Saranë. E nuk do merremi me kalin e ngordhur të shqupit. Po do merremi me politikën njerëzore për të ndihmuar ta prindër që nuk kanë mundësi të ushqejnë fëmijët e tyre. Të shkollojnë dhe të rrisin shëndetshëm ata. Nuk kanë mundësi shumë njerëz të përballojnë me dinjitet kostot dhe faturat e jetës. Kukdhima vlerësoi punën e aleatëve të koalicionit, ndërsa është premje superlativa edhe për kryebashkiaku në ikje Stefan Çipa, i cili nga ana e tij shpreh bindjen se koalicioni i Majtë do të jetë sërish forcë fituese në këtë bashki. E njëjta siguri për fitoren e 21 qershorit u shpreh edhe nga kandidatja e Majtë, Floriana Koka.